Rama. Beautiful German press, yes. Tell me. A shtypi i mrekullueshëm gjerman. A do të jeni të lumtur me integrimin gradual? I'm saying this from long. Dëgjoni, kam kohë që e them këtë. It's being heard. Më në fund po dëgjohet, por nuk mjafton I tani. believe that uh, Besoj që Europe, for itself, first and foremost, should be Evropa mbi të gjitha për vetveten duhet të jetë më e guximshme, duhet të ruaj procesin bazuar në merit, duhet të shkoj në drejtimin e integrimit gradual, por duhet të gjej këllqet për një moment të ri When the wall të llojit Helmut Kohl. the great guy Kur muri ra, ky njeri i madh nuk ju tha gjermano-lindorëve tani keni 35 kapituj për t'i përfunduar përpara se sa të bëhemi bashkë. Jo, ai tha ne jemi bashkë dhe pastaj do t'ju ndihmojmë që ju të përmbushni. Pra, në qoftë se BE-ja kërkon t'i përçoj botës një mesazh shumë të fortë e t'i jap vetes uh, energji të mëdha, duhet të thotë që kështu siç jemi sot rreth tryezës, duhet jemi gjithmonë rreth kësaj tryeze, por gjithsecili me statusin e vet derisa të bëhemi antar me të drejtat plota. Mendoj që është uh, më e lehtë, ndaj është më e komplikuar për të kuptuar.